31 stacione policore të lëvizshme në plazhet e vendit dhe kalim në gatishmëri të plot për sezonin turistik. Ky është plani i masave të qeverisë shqiptare i prezantuar në Shëngjin nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Në policinë e shtetit kemi filluar që me ndryshimin e uniformës për sezonin veror, është kjo arsyeja që kanë filluar tashmë punojësit e policisë me uniformën e formatit veror, që e bën shumë të pranueshëm punojësin e policisë ndaj qytetarëve, dhe së bashku me zinxhirin e kompetencave që i delegohen stacioneve provizore të policisë për të garantuar shërbim efektiv në kohë, shërbim cilësor të policisë ndaj qytetarëve dhe për ta bërë sezonin turistik makinerinë e vërtet ekonomike dhe me shërbime cilësore ndaj qytetarëve ashtu siç e kemi në strategjinë tonë, siç e kemi në planet e punës dhe siç do duhet të jetë për qytetarët. Sipas ministrit të Brendshëm, qeveria ka marrë masa edhe për pastërtinë e plazheve, si element kyç për të ftuar turistët dhe për të garantuar cilësinë e plazheve. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u takua më pas me drejtues të policisë, ndërsa u manifestua edhe mënyra monitorimit të bregdetit të Shëngjinit nga efektivet e policisë, të cilët lëvizin në të gjithë plazhin me biçikleta.